Zemrush, ai lut? Jo, lut, zemrë së unë të s'ko, hec, se vje boce, ku t'vje boce, mas dode, se kur t'i hu patina t'i edhe, a i ka boce, që shte për t'et bërë dodës. A ple, ele, së unë të, që para se, kur t'vje boce, po ga bo me thonë, zemrë, a të, anë për, a pa para boce, dhe, u ofens para bo, a te kishëm pëjde të tira, nene u atës, me t'pon, a te dhe me ku bu, u bu në i, qa kini maru me dodës, e da, hajtë për një moj dodës, hajtë një moj dodës, qa mu gare shtë sa burra këta me orë këtëtit, haj! U, mëshi! A, ha, dhe ba! Qa e shtelë, qa ki? Qy qa e shtelë, se mësë ishe po vanohës, kësh po vanohës? Jo, jo, ani të e se se po kiametit këm pritë. Pisa po e tim ka të pritë? Në, pa pa o preo. Pa duhet me pritë mërë se i kem thirë gjinë, në aty ku... Mu i ke thirë, vesune këto. Ha? Ku janë gjinja? Ku janë gjinja? Pisa është marë vinë? Vinë? Pisa është vinë edhe... Le që vinë? Po do me bosh në redë, dhe ka i shi. Si vjeta? Valoj. Që? Që, më s'kesh. Ane. Edhe, që gjë vetëm, më s'mu lazdra, me full, që ti din marë mrapsh. Ka dole, me da i dheut, na vinë të nëd, do me knu, mu knasë. Ja, unë me knu zime, që me full. Që. Ku janë që, që thirë? Po, valoj, o, që e këtë pëthirin. Hajdi. Hajdi mirë, senjor. O. A do të më qënë koma? Pa e valoj, ti më dash më së qënë? Ja, pra, së fëqënë a hecë. O, hajde mirë se. Hajde burë. Hajde rata. Hajde. Së më sa fërë të vahu. O, mirë se vini mërë. Së më zënë temë, o batë. Që më bretë paska? Mërë shumë më snimë më së fërë të mërë së. O, pa të tashë. Ho, ho, bëc, hajde. Qëja, ke thonë, veç pak sa të ullën, një dy lafe unë me ty, që ma bëjqe i është e herlin. Granim këto nëtë, ato ishe si ngratë nëtë. Bëcë alëk, nuk i me... Qy, ojtë opë! A dalë më sushtetë. Qysh më sushtetë? A dalë le brahëm, jenë me të spjegu. Ha? Le më brahë i shrita spjegoj, po nuk është brakua li bungit, a nuk o kua e jote. Po ti mërë ke thonë? Po le Po i shi, nga duke si dhe këtë të veti së të burë, a mu jërë dhe si ka lukë. Po, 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 Na popullot, i nam lirë, une boci, edhe kojshia, dhe me kune vetit e, jo, veç une boci, na kojshia, une kjo boci, bashk me këta burra dhe një, edhe grati ka përzi boci, ka pun me dodën. Mirë mrama, mirë se ardhët, për vitin e ri me kalu mune me bocin e bashk me këta burra. Une i kum njën këta kulerat në Brishtin, edhe bashk me bocin këto, me zifteria kina mu knosh, po tek terin sabat, me juve së digur e nërën, veç unë tejnë sabat du me ne. Edhe boca, një dy tri fjallë, dënë me i fol. Edhe du me ju thonë populatë si bukur ka herë, nuk imi pa nërvetje, besoj se shpejti do të vazhda në herë si ka, që ka qenë të i vazhdu. Sonte, me gjithë këta artistë që jam këtu ullëm, e artiste, sonte do të festojmë vitin e ri. Une, ku ishi, pëjsh pa ta qef pak, se ta qarta pak, e di që ti ki këto, unë ta e di që ta qarta pak, po s'fa dherë se, Merë një farë emocioni, bre, më shtë e dhe të farë një valë. Ku e tashë një, bre? U, bre, valë, pëse? Diti, jo, më shtarë. Mërna që t'ka valë, së këta mingu... A duhet më largu unës? Jo, më shu largu ojës.
Jo, të lumë të goja e bëfshaj, faleminderit shumë pas fasën e barë. Qërë për vjetë që i kiti, ma shumë dhe të kuë. Se me struktur të nëjë nuk dhe më dhe të kuë. Ja, e, e, po që dhe që, e, ku kupja vë me, me gjeshtë të kupja më gjithë bina, në aty nuk dhe që ka i të kuë. A vallë dhe të bre? Ka mon për të shi se kë, ka mirë, ta shme të spiku ty, shkon viti, mon për. Jo, ka me kina në që ty. O, ka ta që ta shkatë të pove një dy lofe, me ditë këta të undë. A vete? E na, e mi fri, ku të ku të mi fri? E mi amshesh, pire, ku të ku të mi amshesh? Po të mire, kështë më posë. A, po që është për përmas? Që ke me lahu të kam dhe përmas? Ja, ja. Mostof, ro, ma! Se, ty beba se kështë kështë njo? Oshtë bashkë me Refi e Berisha. Pas më reke përmas, ta shta qështë që të dërkora. Fikifike dhe me këpo me i kësojën e potime e kënumës. Kënumës të jeshtë në tërës jatë të që i ka. Shërte, është ty pak, mani, ty pak. Po, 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 është ty një se fërdëm ka orën nga, është ty një. Po, të shë, po, të shë. Në zëjë është i ka e. A, jo, piden të mirë. Qërë, këshë i më ngova, po. Po, të një menë, që të dhire a petu ne? A, të hoki u dhosh, bërë, që më kthej, mrapa më kthej para 5-16 vjetë të lufta e. Po, të e kënu këtë kongë Mustafa me këtë qiken, ju lumë goja, une i qova matë të tërkut. Prej 1913, konferenca në Londër, për ishi kur rëmaj, kur jë nda Shqiptaria që e ka ndonë 5 vena, në sartë dusha, 100 vena, s'ka lunë gjitha më super fuqit, që që falem i da kikë se nuk është për ajë gore. Po kam bukur për i me se e njeva një farë më, një farë, një farë. E,
prej 1913-ës që janë nda tokat shqiptare, ja ka nisë shpërngulljet. Kam fillu shpërngulljet koha Savbatarës, prej kohës Savbatarës, Rangovicin 56-ën, unë me këshare dhe po thëmë po, në ka ndodhë që do ditë bukur do të sendë të këshia. O, pa pe di ku do me dollë. Po i shojmë që e plot autobus po mushëm edhe po ikin njën 15 vjetë mas lukë dhe vishë. Atëherë kem ditë pse. Atëherë kem ditë pse se atëherë kem pas okupatorin. Edhe atëherë nuk jënë shpërngullë së kërtasht për një arsyë. Atëherë dalë një mashkull i shpise, dy kanë punu, jënë këthy. Tash, jënë ka ishesin shpijat e token, jënë ka shkojnë për ndje. Po, nuk jënë këtu të barabarta. Pse po thonë nuk jënë barabarta për arsyë se atëherë dim se pse jënë shku. Atëherë kanë diku, që atëherë ku t'hina unë në 13 në këdhej kanë diku ka pak. Për do kolera kjo industrija në mëndë. Kanë diku se këtu jëmë ka e thamë edhe këta të të më falin. Pak kanë diku koha e dajakit të konë atëherë. Atëherë nuk ka thonë kur kush pse. Kanë bo presion, kanë thonë nuk o toke jo në kjo, kjo ishisë në përflaska të nërshë, nuk o toke jo në kjo, ylimoha e kjo të i bo propaganda Serbia, toke jo në kjo kanë tërshi, 2 milion shqiptare në tërshi. Ka dalë, që t'ja koshim, ka dalë. Edhe erdë puna, që tash kush o kanë ajnje? Pa që të jam ka të brite? Ha, kush? Pa falit që tash kush? Që tash, se i një titundit që ka ditë kur. Që ta, kjo është jarë populore, din tonë ta. Unë nuk mëj me forë për ata që jënë të i shku. Jo. Mëj me forë për zhvillimin e këty në 15 vjetët shtetit, që ka ndodhë edhe përfajsuzve tonë. 2 milion shqiptarë janë. Bele, kër i mi dalë gjithë dhe kër ishi ma pak. Ma pak, vëllojmë barë në notë. Nja 15 vjetë, 20 vjetë për parë i mi dalë ma shumë se sa i mi dalë që ta shkuar në fundë. Edhe, kush e boni këta? Ne, po. A u shlirum? Po. A patëm qef me ndërtu shtetin? Po. Qka ki qef e bënë? U bo luft, a u e tëmë, këta e në po. Luft. Krejt, krejt, populata e Kosovës o konë luft. Erdhe mas lufte, u këthy me vullnet madhë, mi bo shtetin, mi maru shtetin, ishim konë të unë për vëshi. Krejt, Kosovën e shetën. Krejt, Kosovën e kem shit, shit tokat e kooperativës, ka dartë plasun e jërë, shit i tokat e kooperativës, shit e fabriken, blej që ta që i kanë pas do pare, që mosë më nati mu, që jam dzestar, blej që ta që i kanë pas do pare, shit i macinat që janë, shit i hekrin, zera token, edhe shit e për blaca token, kanë pas mi shtin pun, ka 100, 200, 300, 500, po këto janë, kjo është menazimi. A këmë ne i marë diko të thonë menazim, a i thonë menazim me... O e qërë se bo që ju në dzeje pak për vitri, mas janë dzeje një për në... Valla, ju në dzeje se i këmë pa plët autobusat, shpirtin ka mundu. Që shabë të thamë, gjo ma kja me, se me uthesht i shtetin të në me të mush autobusat dhe me dalë, me mësy suboticën, që suboticën që ata që e kanë mësy me fmi të vëgjeli masi, kanë thonë, s'kom që e mira kur konë, as me autobus, njërëzit ju nga pritoj, ma aeroplan më dhëtu, ma në shku se oftaf, marun në Hungarije, marun në Subotice, marun në Kufive, ftaf me thmi. Vesh një rëfim, një djalli, unë nuk kom e arru bukur kërë, baca e qyrë televizorin, i për cilë, unë nuk mund nami thonë të kjeqës mirë. E vesh një djalli që ka thonë, tha ka që ka që bukë, plët thmi e gra, tha jam në përqebe, tha, e të ju silë, tha, të li farë. Bërloki, asajtë e të i bua i garë me shqiptarë. Kjo është, kjo menazimi janë, tu e kemë bruna situatën, bravo në po. Nuk e di, fërshin, ku e një ka du munon. Kom e thim, dikon me kënu, a... Unë jëmë ka du munon, pse po du munon? Se sa ma shumë që të shkoj ma në e nëzhej, ma shumë edhe pëtut nga për shasë. Ja, mund dhej bocës, si e kënë. E o si e për në pes pare. Ju me ti. Po t'ko, a, videm. Po ti, ma bocës, Përzini? Zani, po përdojnë që që e mazorë. Qa dole, mërë te, qa dole, nësë më si hapsyt. Qa dole? Qa dole, qa ka një farani. Aha. Hajde që. E, popullot, cërën visha, vajtimi avdis.
shanve kollatu jo se zuve more si per ty ma të lotu i me muve me qfar si ke ty me to martuve unë ket puni sot se ko mo kujtuve me to gzez vlabre ty jo per me të mluve ave dia i motere su se lotere në vozit e ma qit se manzere në krojit soj se dhit o shpatit o livodit e mi janë soj se lozoni në sjopit web se uj o te kroni o joglit oj mri soj se në liso të rafshit avi dia i motre so me ta prue more nje vaj pushke bretu jo vushtuve more mire dita se ty t'i ka zonue avë ti jo vaj nova në son uja kljumë që më bishë uja në të në kljumë që kjo honga për shka kjerë Jo, po s'ki fajti për se se s'den gjo shua ka bo, tu me talo dyra, se s'ki sajde. U kje për për s'ki sajde ty, a qa, qa ta? A që qa ta për dresa ka? Mua? Për te ty? Unë për vete di, për për mullot? Pa, që shë te vaja disa? Pa te vaja, unë për di, pa te te, a? A për tani, unë tash me ta përserit komën, a kënë knoj cena, komën. A, ne te kalzom dhe... Ty, kalzoj vetë. Vete, kejt vetë po mene. Apo më kalëzën ti mu që to detë këshi ka i ki pas qadra, tu me te... Unë edhe ka se kom pas qadra. Ime. Dhe kom me një? He? Qysh? Më shesat pijin. Ha, da, ha, da. Oj, te. Më kom me gjimën, e? A më shesat qa gjipin qatje? Po? Aha, e më ka trenirati. Gjipin? Po. I qështë i tha pare? Trenin kërëpër, 50 viti. Pijja, qështë i tha? Pijs. Gjep dhe kje kje rej luftës i ushtëris. Që. A për që shkosh ka të borat e masë? Zërë jo, se ime me gjendë këtu bre këtore. Së kone kje, more nërë këtore, bre këtëri. Allah i lati, që ka po papi? Me që si e kërka? Ngo. A për një unë me qështë të qështë për një unë e gjipin të borat e masë? Po? Po, një unë e tja përshme për avoje. Ti lehe, po ti lehe ka bërtet mërë për shikë. Po përta zë bata knotë. Ka da. Tu, tu, ja, ty besë mëj pakoj, po pëllot. Tu, tu, në Beograd, ta mëjshë, të ishin, më por një shprejë, ne mëjshë i da se për djevde. A ti, po dhe ka sport, kërë kërës mërë me bo. Veç kërë qa, në hitë po dhe, veç kërë qa ka shuaj, flamurin për nga bo, opa, po, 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 E ta bënë në atë, të ishin s'ka shpor dhe ka delë këto. Këlloj, të që rypje për mikrye. A problem një dy fjallë të ashtë edhe dalë bërë. Jo, pa ta thonë, hajtë. Shpërlaj e gojën bërë për ishi. Shpërlaj e gojën, veç ka... Jo, me pa me to, s'kom qashtë. Shka pa të në thonë në mua, pa të dhe nëjsa në. A, një të një të kazoj edhe një njëri me që me ka thonë, po fëj një herëtë. Një fjallë i, fërte ka thonë. Ka shqiptarët me hinë kërkanë, Serbia i shkon hinë jelë shëj, kërë gato u të merunë, krejt u të merunë edhe nuk u konë për në kiamet i marë. Dhe e që u të merunë, pa ta e bon luftën e madhe që ta tri matonë aty mrena. Kë
Kur shkoj e i disi këj, që e i disi këj ka dole. E lam sportin brava ato e lam, që e me pulla, për jashti. Po e lam shkoj marrë këj gati, shkoj kësh i bis në servi. E marrë kësh i. E këshyra, tu e këshyra televizorin, dhe i malë. I malë se me pa shku qifti Skenderi Senit, o që kaqë, a i vuqi që i sa për... Pa me tako qype. Po këj malë. Edhe kur shkun aty u barazun, tap hepen aty. Ja se barazun, se këtë dirke pa pana. A dole, muzike dangaranga. Nuk ish bashka, hera e pun që i kish ndodhë stadion. Ja, ja, hajton zatik. Ja qiten ato me... U bakare, daba, tu e prit. Erdhen e hin mrena, regullune. Dull kë. Kë... Hëdhe? Qpa lajs, mirë valbër, bo, s'pa mëjtës. E këm dash salin fa. Ai po. Po edhe këto, po mirë bë. Po kisha pothuaj për atë. Jo. Atë për masa flesh gojë. Po me ka sens më isë njëra. Po më bëhet se një. Po një tani frikë. E shkun aty u bën frikë pyeta, ha tim konferencë, unë konferencë. Po. Ja nisi këtu po thotë çore. 108 shtete po thotë e kanë njoft Kosovën, është realitet o mirë dhe ju për më thon për ha. Ku? A çush bonje? Ha? A vetë ka bonje? Oh. Ao, i simi ja pas ku të veshin. A ti që kanë bërë masë andaj, që të deshë anë darfi. I në shku në kafe të rakis gjithë natën kanë pish Livovic. Ko është bret? Që ata dy kryën kryi. Po valoj me sa ish pas pi, ish pas pi. Ja, kryon i peke. Po më kanë zërë mua, që të natën e gata dhe që shë e kanë thoshtë që shë. A kemi lujt mirë rrëzit? Vec, kërë që ka po... Po më rrëni në mirë po. A se popullata hanë këtë faza. Jo, e hanë se hangë e dirohëm është halalikon për këtë punë. Po, një thonë një tërtë popullore, pisi saj ku hësë të kënej. Thojnë, gjati jetës e ti, njeri ju mësonë se sërbët gjithmonë e hojnë nga ojri. Ma, qështu kishtonë? Ja kanë marru, qështë një njëri mesëm, tha? Një njëri mesëm. Po, mas je ka po ato për ojri, në pulla. Po, valo, ki bak në mëna. Qërë, për njerit mesëm, Gjemaj Lubrija, i kish pas vajt man një thanjit Hasan Prishtinës. Hasan Prishtina kish pas thonë kështu. Kur shteti e ka një njërit meqim që i prim, e ka harte me bocë në dorë. Edhe asë njëherë mos tutët që ga përë. E na kem nevoj tash për njërës mirë. Qa të parin së vezina? Po, që të parin bre me mujtë me gjithë. Që të parin me mujtë me gjithë vezina kështu. Qëtoj, hajtë se o nata është që të rinjë. Se po du me thjetë një që i bërtasin kësot. Që i bërtasin. Ma mërë mas, ma mërë që është do? Që si kam, po kam që? Ti me bëtë që kanë du shfarë me këta mo. Veç, qërë me bërë në atë që mos më bësëm farë mo. Po, vlaznit po në gjepi dhirëm, dardani e vjetër. Ma tohë në që? Unë kam qëfë që këta mi ditë i farani vetë pa i dhirëhis. Ma kësi e kam e thirvish mirë bëtë thiri që shdu. Ta është pasis po kom shka me boj kom gjinë në sot, që ty të kanë zërën. Një po, malo. Qysh? Kullë. Dorje ti nga gjykel pushkes, jetë e me një për.
vinit, moj prepush mi lëngare dinit, kush mi preka i kun fiteni, sa li që ka i me jushtri, kush janë që lukë të ranit, moj prepush ke Adrianit, se gjimoj do troje duna. Nuk imi dal na bukur ka her pa, para popullate imi bukureshtu në ti. Mami na. E... Mami. Qysh? Mami e baba dhe të po ish du të zavitu. O, koj shi zavitu. Zavitu ka dal. A që si ku po më të ka morrove? Po i pidi dhe se ekipi malli e ki krejt, po ka dal. Ka dal. Ka dal. I kem ta viti rjësht. U gnosh sunë të. A që ta dhe dhe më pëthom që? Zavitu e më gnosh. Ja më zavit, ja më gnosh. Po ti mërë po thom ty. Ti mërë po thom ty. Jo këta. Ta ka mirë u lukë kohë, po ti më mërë shuj, a i ka di shka i ka thu? Ta ka di, po vitiri të të falët. Vitiri, por shka dush. A, ve, o, du me thikë dhe dhe i kongë. A, kjo, për që a fita. E, a da mërë se mi më hupe, a jo. Jo nësë më shkojnë e dhe fikri e morina. Po fikri, që të më dalë. A, ne. Hajde, hajde. Hajde, po kam thirë një parë kulli e rëmë bistinje dhe ta vërsa. Shë është zote, më vëzëm me dalë odi janë. Ja, ja, po, po. Që ka dalë mërë? Po, ka thirë për stratë të ullë qëta. Ha, ha, që ka dalë, hajde dira. E, vetë. O, pa vetë, që pune? E, që pak me zërkom? Hajde. E, o, bas, po më thirë me shkumë prisin, o, bas. Po më thirë me shkumë prisin. Da, kam qaj. Thank you.
shtrini mare prej. Jo, më dha fakat e pata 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 pata, qështë të sen, ty besi ma kërsen, ade, e bashkë po du me din. Ashtë ti si mërë vesha? Kush, pata asetën se mori mërë. Jo,
jo. A ti shkaj ka në kalzën? Jo, atë nuk jo vejt diçka, se atë jo ma të ri, se ma të vjetë, atë i dini të punë ma mirë zone. Jo, për para, kur i ne, atë kur na i femë nësa, i dini numre, femë në dashnija, i dini numre. Po, mu vete, mu! Hajte, te, hajte! Mërë vete, mu në shkaj. Që që i dini numre? Po pëse, pre, po ma nëzirë pe fundit barë. Po të me dit, po të me ma mirë, pre, i kem kënu na pasha zonë. Pa, hajte, ma mirë, qysh? Ata marrë shumë më zojnë, ata... Apo më farë visin dhe i taki kë ishja... A ty taki, ta përshin në... Apo dërë në argument njëri të e knu, a unë me të kanë zojnë. Ti, ti, dy qysh vesh kështot me ma knu. A di qysh, a qysh? Di qysh, një, dy, tri, katër vesh jo. A morë kë ishi. A ti demonstru kështot, në më dati, ti tri, zotë. Për shemull i ka knu, që për shemull. A vetë me të kanë zojnë? Po dërë që i kanë vjesh? Po? O konë për malupëshër, mjeri e ka këshyri i cokër, e ka këshyri, e ka këshyri, s'ka ku gjumë i to kur gjumë. Edhe tu imaginu, as ka ditë më shkru, as kur gjumë, edhe ja ka këmë këmë, e ka këmë. Mori qikë, si dhe në atë vjeshë, kom lypë stonin, s'ta kom qëtë. Për me arë, një natë me fjetë. Që? A të kalëgjova? Që shtë gjenë? Bo të kalëgjova. E ajë që shohët aty, ajë, që ka bërë ajë? E jo, ka, do me thonë mirë, dhe që shpiri. Peti, ja qëllova, dëshyri me këtë hama, ja qëllova. Ja qëllova, ta tjerë. A, kështu, na i sen, unë të ahojë mushlinë, dhe o, qëto na i sen, se së gjenë e thonë. Ma bra, ma sënë me qëgjë. Kënë e kina? Jo, bre, jo, bre. Ma bra, sënë tra në, o, të më të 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 Po tash kështu, po shemull me kanë dhu që jam zengen, pare e lehë, përde, se këta i morin një tre gjipa, këse shëzmija, ja morin një tre gjipa, përde, edhe, i qesin që aty para kamera, dhe me kun i kom gjipa, të e kom kësi sene, përde, ka dhun që i kom pare, i printojnë një thes me pare bardheze, edhe veç bojnë të bo kështu. Pa të kopje, po? Po, veç kështu bëgjur. E jo që shkini ka dhu që një kom pare e lehë për pare. Për shtetin hitë, së hinë punë kortë. Po që shoknu, e? Ka dale, e që shoknu! Po e kanë knu halki marë, se e kanë ditë që e ka këthy, ka këthy ka 3-4 sinija bok, s'ka pas në lojë me knu, aj! E ta knu, e qysh? Si ka knu asaj vetë, ta? A me knu gjipa, ta? A si ka knu aj vetë, ta? Me thonë pasha një qenë zoba dhe më na, pasha që do të ti. Jo, pra, e unë më këqit ma kërë. Pasha e përë më kërë. Ska knu, jo! Jo, jo. Ajde, vëtë, E ta, këta, këta, je, a vede, këta që i bojnë këto, këta për shambo, si të bojnë hasë me dikon, ade, thot, jo, madhafaka, a vede, po, e shumë. Po, është po di, vish po të boj po, që sa me me... Oj, thot, e ki nonën e mirë, fërë. Po, ma, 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 Edhe, ta është e shone, përpora qëshi, ati i aqënë selamin me që të konë. E përpora qëshu konë? I aqënë selamin? Po, dhe me këtë zonë rritë kam i të thunë, qështu i bjën të shumë? Jo, bre, këj shikë të ja kanë që një rinderi, ka thonë, nuk kam qëhe me të pa më syrë. Ma këj bo që ta, mirë nuk kam e dalë, po qështu ja kanë që një rinderi, qështu me këmë marë me, me i këmu me thonë, o, ma këj bo qështu, Veq i ka thonë? Jo bre, në mbo nga tresat ka pake, nuk i kem pas nga tresat, Allah ka pake mboj, ja ka që njëri ndere, o këthy njëri ka thonë e ki, s'ka probleme, e kem regullu këtë punë, një, jo, kështu me... Me njëri kanë shku? Jo, me, jo, bre, kështu jo? S'pa moj, bre, hajt bre, a një bëtë mirë, se më fila, e në zdo, s'ta me ki, shirë, këm pas njëri, dishim. Mi ki bëtë dhëtë vetëne që nuk kom i arru bugurga. Po ku të ranë në mërë kështi? Po me ka të neshin këta, thash helbet... Po së dhe kem fest mërë kështi, kom të taj kom thirë, pej krejt duke e gjinë, së e nërë mërë kështi. A vaj dhe nga me knua pe. Ha? Gjavit, hy kosmoni. Ate mërë gjavit. Ate gjavit, ate. Ate mërë gjavit të kapësha. Ate mërë gjavit. E? A sa i ki me veti? No, no, i kom që tonë. Kam laki ja? Tra, kote. Oh, poet.
herë se i mende po i qojnë. E me i hekar me ta Ibrahim o i kanë thonë. E sa kur ti që në vore me te mija. Aj milo da velet, ja maro është ato krajilia. O te është ato krajla, ato rojë, milo da veletie. E blemi e kojë, orë, loku o pero vetie. E gjashin e grasha e heju ka bo e rethie. O shtato qino tjera o seri minoja i qiti. A ishe buë donor e muzili o qerimi. E nuk a jo vetja në marro pero te dirinite. Aj muë po me thoj në Ibrahim o sa e dikuve. E vaj kam kula e tam jeti sa ju e nikute. Aj kanoj te mene taro prejo qeli. Shekor e he prej dina e bitie. E varin o ma beso, nuk o ja e ko e riti jo he. E u koja s'ju, da ma da ma s'ju. Sa vërtita e eu? Jo vërtita, shpata sirë për përshi. Alla, ti vele dhe i ri, e fëki i qefe. Ma, ti te qa kongë, e brenë qa dikit, nuk fa gjo me këtas, me ata. Jo, jo, e di, që s'pat me këta, pa ti e mot e eme. Sa ta? Ja, ty bes du me fol, sofe. Se? Ja, që t'ash njerës du me fol, pa e du me nguqë, shto muzikë. Se fërë në kanë qorë, pa ta bulli, jo. A thirë, mana, e kanë me këtu, ma, sofe? Jo, në po thirin po, a ke këshyrë poshtë, a ke bo na i boka, na i sanda, na i... Ja, ja, dhe pa të unë. Se për për qëtë pëllohë, si shtë? Se për qëtë pëllohë? Se? Qysh poshtë? Pa le poshtë, po të mirë, ja. Morë të djallë, ti edhe në pa që kështë marrë vesh me dikon, s'ka dërë, për manenin. Aha. Kështë marrë vesh me dikon që i na bjen, a i s'ka dërë. Po, po që si omë nëse ti, që u hësht e my dohëtën aty, që që thoni jo aty ko e bëni bukën? Po? Po, se në shenjë e tonë kuzhinë. Kuzhinë? Po. Na qaranit, po s'ka dërë, na jelë tash kuzhinë i thonë, dhe na. Po, edhe ti ti mbjallë këtu 100 bura, edhe që është do të s'për 100 vetë aty, me më bëjë bubuk. Po mësu, bre, ti kuzhinë, mësu ajo, o, është të rrëjt me bra kuzhinë. A, fëllë për shenjë? Qa ki bëti? Jo, unë e, ja, unë ka tema në e komë njënë sate, këmë thonë, veç për nja, që është komo për nikom, që shto, po, e me digitronin ta, pilotin e televizorit, edhe këshur seriole as tja shko qesh. Vesh shkate nozi, bëtë go nozi, nozi një më brishtin,
shkëm të natën restoran atë, bile mos me shku kërki qështë burra shumë, atë, e vesi një bia, që a ki kejtë këto, i ka të dhënë që ka që ora, që ka shmi bjenë, vjen nozi 044-114-114 edhe ti bje bukër e jo me lio me këpu të odër bje dhe ma lirë se shpeta qëtë e jo e mërë këj shi po në me e më kënë taj nozi unë më kënë e jo ti vetë shkon po hina si ka dole se nuk qiloj do da dhe të hina si ka dole u qa po i bojke do he po mërë burri dhe po bojke pasull po bojke gulash po bojke Sarme! Ani ka dalë se unë tu, pa që ta? Ka dole ti, pa që shkallë në përgurë. Pa që s'pa shkallë? Ka dalë. E lirë ato, pra ku i shi, po kur e kërë shiti të angonë aty i farë, sa më mërë të lojke mishë. A për dënë që si që bo, pa për dënë që si. Ta në asenët e mirë. Më gonë, a më zamë. Me që shënë përdo. Si a? Je, që që kërë pasë ullit për. Unë tash më stimbra se nuk është bashkë krejt të heja këtë punë, punë i përmena, thash që që kemë punën se të ta... O, kërë i puna, që po bëllot? Me mu, me bocin për kësi punë s'kini. Te nozi, vesh e thërmin telefon, ja u bjetë, dorës ma syne ti, qa keni të feju atë një kosha, vesh te nozi, 044-114-114, vesh i ka zonë soj gji aty edhe fërt për ti atë vend t'i bjen. Abo na thirë edhe njot, kënojnë se ti tash fërt denjë sa bapë, thirë në edhe një burë që tu arë. Te një tema pjaci, te kjetë ma. Hajtë, hajtë, hajtë ta porë. Sa fe falë mirë se na ke knosë t'yve, se s'pëlle mo. Hajde, djemë. Dore, po për tas, dyqyr, baca, po mi. Qa ta djemë, tas. Hajde, të baca. Hajde, rejtin qëtu, mën. Hajde, njërë, të bje njërë qëtu. Hajde. Mose, qa, qëtu, hajde ti qëtu dhe tu. Hajde, ti baca. Ha, dhele dhe. Po, dhele dhe. A ki me këtu me këta gjave ta? Po, po. Ani pra goja tu, ti mëse lë shëpë rëndi, në që. Jo, pra gjave. Ha, pasa një kanë të fort. Se jo... Dhe qënë sultoni. Po, anje... Edhe sultoni... Të hejë, marë përësi. Ma qitë në nërmanë. Edhe sultoni u konë këtu 500. Po, di e din ti këtë punë, u konë këtu, shku. Po, kujtu hë 67. Që, pa, te që të... Te, që konë këtu një kura. 67 a vonë, bre përësi. A ma herë të konë sultoni? Ma he... Uj, a... Ma, bre përësi. A, marë manë Skënderbeu. Me shpat, ata që 5 vetë me ndjeka një. Ma, Skënderbeu të eknejt, ka uzoj. Anis, ja. Hajt, ku bo. Hajt, jem, jem, jem. Вот дадем соль, коля,
gazin. Anë pojësir fejasin të pisin. A ka si dalë feja jemi lazen. Anë në të tonë Tu po lokin, tu po gotin, atë buqicit. Ue, shumë se jëmë zekë. Mosës për sultonin kemre. Po, një kjesë, një thasë të ishti të donë. Qëna kënda kemë në ranë, përshi. A, po thunë? Po, bre, mas me forë shumë pas. A, po, jëmë zekë. Po, bre, di, e ti se këto kongë, jam qështo, jam qështo, jam qështo. Au, ah, një kongë, për që apita. Kur zhështë? Rasta, vi, nëjse ti që, da vetë një mund. Yeah.
soj të rije. E qështë disha ato apore, qështë thajshë për ato apore? A, fiki, fiki, marrë. E, huqë. Pa, hajtë kazëm, hajtë kazëm se du me dhe tishka. Kjo, kje, që kërë mërzit qika fërë, qika tek djali, o shku i ka thonë që i ke thonë, njëm konë fërë të azganë. Plumi pushkë, skosh, kam bon, Gjulia Topis, ma qëtë ma tonë edhe, e ka vajtu. Kjo djali që ka dorë, me? Qika marrë që ka dorë djali, një djali qiken. E ja, që shiktoj që ta. E ja, a bide kjo nura i srefi për hajna kohë të martu.
Po, unë më sa dikta do bura këto. Po. Po, ja, në ora i stëje vetë si tani sot, skime i, skime i ke i ke i ke i ke skime i, e skime i ke një 5 minuta. Do, do. Ti që shtoj nën çeta? Po do më shkuajo ka. Ja, ja si ta kofa, to ja si avrona këtu mi kush ka sa sporto vesh e ndjen ndjen çeta. Skime i 5 minuta tamam skime i, çështo. Normal, për të dhe vao. Jo po ti vesh. U pasanor. Vallahi se. Ja ta shekina Skender. E bekim vishën edhe jeton zekaj. Qyre, nuk kam nga që të presin ty zhet. Që ty pepa në ton t'ina krej? Jo, bre, përshin. Jo, bre, përshin të bërë. Qa, qa, qa u bojnë qëtë? Ka qesin dëzen. Dëzen. I kanë thonë me akordu. Aha. A, sa dhe ty pyta përshin. Dëzen, koka. Dëzen. Ajde më zhid, marë burra. Ajde, sa. Doj bore pajnë lahut malësis I se për vdakren more pajtë e shqiptari I se për zehren more vlozen me u bashko E po me lidhë bes more pajnë me u besato U e këta shqiptor vlozen që shome i pështu E po në muje të shtopshim këtë shqiptari E po preqa kaj vete moli dizi E vam kan mor tap more pajkan mor ushti E po kan mor kjove more pajkan mor gusi Po kanë qo rek, more paj kanë qo malësi E po dej ku dohet paj to ka me dëri E po valdil vrashja vlozen paskani E po paskani, more ko kanë quen e kon O me vali po shes nëj paska thon E po qo vali, more paj hajde me mo E po me slap kanë Njot mërë valia ka fol E po po faru e mërë paj shqiptar jo e mërë Ajde po faru mërë paj në burre në kru E po nuk lap ka në paj me në sunu Krajni kolla poj thot syre do Ora do në mej mërë mërë kret këto votra to Una me dhes janë mërë paj në votra to Una do në me gro mërë paj kje në rat to Una ve me gro paj me vosha to Una do në me lujt mërë paj arush me me
e po thu se s'ka paj shqiptor mille. Ser kullem shpis ma e pajne der të bor Bite ju nde qof të mare zoni o i kor Bite binit je bo po të shqiptaris Je u tjaruj meren E dhe to njo shqipeni sa njo ve Dorsun, po vazhdojmë kështu me kanarin festiv vitit 2015 Unë e boca edhe kojshia edhe ton këto burra Edhe me grana ka përzi boci sonte Vesh ka pun me dodën Edhe një jere falim derojmë Tenozi, restorant Tenozi Që i ka 4 pika veç në Prishtin Nul Pion, Te Dardania, Nemsher Edhe Te Rethe Në të himit në Prishtin aty Qa për janë një? Ma lirë se në shpe Pse me muqu si boci me bokore Grun, do, te Tenozi në telefon Bi, bi, aso, jene, një qenë Vrrr, porësia të dera Ma dhe nuk ka që e që ka këtë U këna u qa Po kësë këna u Nuk ka do me forë që si e ka forë një që në përgjubja Se më re Apo mi e thu që ty nëse tash të kom lonë ty këtu se je pak Po normal se ti e vanuar Përshi Nuk të kom vetë Refia bashk me Ta burrat A dhe që tash Tash Një me që tash më shlojt Se është një kongë e mirë Të veta bre përshi heq se Përzive baca ta ka pru Burra e gratë Po, se m'ke pas tonë s'hin gratë nëtë To, dy qika janë dyjat artiste Po Baca i ka pranu këta burra të këta i kanë marrë me veti E këto janë të mirë se arë në shumë Po, jo ta ma buna Gëm, o, ko ishin, i gëm punë nuk e qarti, unë jam i kosë modernë Vici aty në nuk jam atë E, me ata s'ki punë Nuk di, valaj, nështë amata jam Po s'di Qysh? Asha besën s'di Ani për këto ma vunë, fulla E pja uranin E, Refi e Berisha kreshtat e Kosovës Shot Galica. Kjo është baca që nuk
Ja që të pëtaboj, me që të kohë pëtaboj halaci. E dëshmojnë, e dëshmojnë. Baca e dinë kënë lënu, dhe shka bënë. Hasë, baca e... Unë deshka me 5 milionë, së ta këmë po këtë të marë. Ishka, pa të i bëmë në shirë që asaj, në shirë në shirë në shirë në shirë në Pa që është brekojnë una, sa kur i më konë zedhe? Nga qëti, për ka u bo. Kur i më konë zedhe? Po, që është po vetë ku e kinë unën? Pa du t'i kosh me këfilë këtë punë? Që është marë në unën me këfilë, a? Po, më du t'ja po, këtë janë mësë më paskon në unën a ishin bo këta. Ko ishi, mo se gërqi ka zgatë. Gjasht mujë! Gjasht mujë ko ishi, e në unën ku ka me gjerë? Në unën asa me këta se me ata, as të ta ati fetë tybes. Po, mo se po mbjen pak, po gazep, mo. Mo t'i dje gazep, po mëske në unën e kam... Në unën edhe që ke pëson ka. Qërë? Qa ka dhona jo? Valoj, më s'ke, Gjakob Zonë, ka me dhonë, dhino, na ngërsh, kem ka plasëm. A s'ka thonë më shtumë? Jo, ma, punën kështë s'keni punu kur gjobra, kështë. Aha, o jo, në kështë më një me këta? Mo. A s'jën kënë këta? S'jën pon kapës ta, jo. Aha, jo, në kështë Gjakob Zonë, ka i tha e këta e u shlirun. Valoj, edhe ty be, për dushit edhe kësojnë mirit. Ju ju ka ro puna krejt? Qa? Jo, a po i rimi. Si t'ju pa të resh, i t'u l'fol dhe atina. Qa dhe ke? Po, ja, veç për të këtë dhe të kësë, fërket jetër sen. A i një me a i se ka doj, s'ti për e shpër. Po, valoj. Mes mi përmen ta, se valoj, se mi përmen që ata një me ma qujnë bërë, kise që 6 mujt dit nga kanë lunë këtë që. 6 mujt dit. 6 mujt dit që tashin ka përvojnë bugjetin e Kosovës, ku tash o dashtë. Po këtu 6 orë bre ko ishi, 6 orë bre ko ishi milion Kosovën pas do të shpije, është rëzikë se imi të rëthun për slavën të na unë. Po këta shën kërka, hajt bre. Jo t'i pe këshëm Gjakob Zonë nga kërka të ryshe. Pa një bre e që t'yne, po që shma në kanë lorë Kosovën, 6 mujt ditë. Pa, zot shqie! Qa ka me bo une? Qa më përtet mu? Une më nërën për nërën të veta, nuk veta për ka. Pa, mos më pasko në unat, ka zova. Mos të ofë nga falë ty, be. Ja, goj. Hajde, ja, ja, do dhe. Yeah.
e që vopi ka qove. Oj njo ma jo e riti daj ko kalëcove. Kjer kosh me koni djallë na jere per move. Diçka puna gërqet. A diçka e bënë një farë bloke një herë e tani që bo bloke. Që pas ka shku mi pajtë unja dhe se i kish pasra në rrugë. Sa që? Po i thirta. Ja, që ta është cenin e thirë. E, mirë, cena të kështu. Vashtë të tështu. Jo, mirë, mirë. E, shkojnë që pajtë u që është të halablar burra. Ty nuk o mirë me t'i bo fjallë, for të spoj kështu për shkallë. Ja se harroj ku jam krejtë. Me t'i bazime. Ha, cena mute. Hajde. Edhe shkojnë mi pajtu e, hajtë hajtë mua bete, hajtë hajtë s'poja folë, hajtë hajtë mua bete, hajtë hajtë s'poja folë. Po mo t'i bu, gjysa notës. Da mam, pa boni, tha kjo mja folë, tha u që njoni si pindi vahunës që atje. Tha erë, tha pe vetë, tha kotëra, tha që ka për mas, tha dhimë t'i fort. Edhe këta, parlamentorin e pranun, tha nuk e bojmë, tha kryeministri. Cilin?
Qatë e shkau bua, në krej plan parlamentarin e planum një. Si të vetjur e ty cilin e di që ti bashkë kur njësën gjëhet, di që ki marat. Po kone po në krej parlamentar një. Uvur marat? Po një herë. Po një pras pëdu me amna me përmend për mështë. Po ja me përmend. Da, hosh. Po nuk e pranun marbur. Kon? Qato? A, kam kademikin. Po te? Po nuk e pranun. Po kriminisën, ma mirë do. Po. A në nësma ubnatën në ta. Po ti mos mi bosh ata na trano. Po i shisë vallahi, çore, na do me prit se i më mësu prit. Krejt shqiptar, krejt historinë vetë. Kan me brita. Kan prit, na do me prit edhe sita çapo bojn. S'po bojn ai sa bajir, edhe baca i don krejt nisoj. E di. Jo krejt nisoj, kam krejt. Çaj që din mas miri për Kosovë baca me dash. Ai ai orda ja. Mos kom as. Au orda ja. Po çata jam ka lypi më pesh. Çata jam te lypi. Ai ka ik bre. Po që ta shdo me i prit që apo bojnë, hajtë bërë kështë. Ten! A, e paska një kongë të mirë. Jesë po ta prish i knajeve. Hajtë, sen bërë.
He, po, vazhdoj me vlaznit Ponxaj. Qaj kongët mirë paska. Erdi fjalla, gëzohet zemra. Allo, a i të vazhde mirë, do mingu. Hajde dhe mërë. Të puna mirë. Po, jo, po thasht këtjeli pak se lërë kështë kënë shkuti. Po, a për lëmë e këmullë i konë këtë anë i të ka të të qka. Po, bra, ti më e rëndin të. Po, ja, të më puna e vanu. Këto me, januze me vigrije. Që, pas, po thot bëllë mirë se denë bëce. A për një në bëtë? Po, një dhe. Një dhe. Po, mësë me darë bëshja. Që ka lëmë bëce? Po, që Po bashkët vet, i mërë mullat, shkon shpit vet, shka po mi frysyt, hajtë rëjënës, hajtë. Hajtë.
لا يم يم كنوت يا جيسي ميتري جيل كيش عبري مش ببيم كاتشو ها بس اكي ديت شغان فون كي كي تمورا بو تينا هركو كاكون داشني تاش جوهن متو تليفونا فرطا فرطا يم بوش يم كوش يم اني كني زمرا زمرا وا بو ها ديالي دوتس در فرقي Qështë i tha, mirë, gjeni dotës ta tërë më s'ki, tha logët dotës, logë është ti. Jo, ti qësë flokët për mi e s'tarë shënë pikën si me konë japi. Që kjo japi se mura vërë, që kjo? Shpija, bre, për kjo. Shpija. Edhe tha, më s'njëllë zi, hitë hajke lafë, që kjo dash një popullat e doshë. Ja që dash më kini bu këllera fërca, fërca, fërca me telefonë aty me Facebooka. Neni ata, zënë zrinë. A pishe gjenëzi. Por qëmë zërë. A pishe mi pas ata këtu t'i kesh bosh. Kukë, jëmë ka të shokë. Po, po, që më kishin kushën rëmë dhe herë të shlirë. Je du me t'kazu t'ishka, a i një t'orë di me ka Prishtina? Ha? Je t'y besi ndoqë, kanë me lypë Prishtin. Jo, vëlloj, po pëse. A ka mnu shmendi drita, s'ka mnu. Qa me t'orë, Prishtin shka njeri mu fotografua, u krisit e. Rej, ka mu, po u vanu. U vanu? U vanu pak, nuk ka kris kja meti para. Para kështë ndjevla vindaj. Po dhe ka shku t'lira, veç me një 7.000 euro, 8.000 euro i sa im ne i ke. A 60.000? A 60.000, a? Me qa qa, shka sërsh. Veç 7.000 euro kam nuk drita. 60.000, edhe tha kom i bu matë mirë se sa i 60.000. Po, për ku jem dritat? Që kjo konkurent, ti a i kam bërë mu konkurenca, shka i ka du. Jo, jo, ti s'ki i fajti me. Formilisën e me to, me shpene, shka ki me mu. Te. Une nuk i kum gjitha tu. Jëm të zhe, bre. As pazarin se ka bon. Po, ka i bon, shpendi, është i bo. Po. Ka do mi prude autobusa 3 e do. Po, kur ja ka njës me këta autobusa? Po, marmurri fort, tha që ta është para 2-3 dite. Ko janë shpendë autobusat? A me i besu. Qa po dimën une? A jo, a që s'po i besu. Ka i veti që m'ka i besu e ka herë gjopë po hulli. Pa, sha zote, po. Kënda kem rënë? Valla, që ta është ka zote, që m'ka pështjel t'i me jom gnos. A bënë edhe njerë që t'kong, bre? Ja, kjo, shkoj. A zbëna? Ja, ju lumë t'goja. Farqim gnos, dyqyr. E, tash, Gjavit, hy kosmoni, thot, pasha t'vlo m'bjesh kun gjita. A, hajde, Gjavit. A, dhe kjo që se? Shka? A, unë që se si përqin. Jo, tash, du me t'kanë zumë t'i shka, unë. A, dhe. Po nuk jom ka e di sa hi është sa jo. Ta i kanë do bjesht mira fërst, e kanë edhe nikin, e kanë grotë, e kanë gjërovicën, si ju niki mu, a jemë pas që gëtë me dalë që atje? Kësmet, në pas bo zloti. Hajde, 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 hajde. Tava
kanë. Oj, shojë, laj, pike, nëmë, stojë, njojë, se manë. Se manë shini, oj, se manë breshnin. E leta myta më ka vreshen plak E bolo shumë që i fetojna i ka qart Kan o Allah troç kushdo me vet Vallmir po ja nisem me diçka mbier çatje me do çika po kam apshtjell me do plaka me dallia po ti a njeve si tha e myti at shtrigen plak si i kalora po pse bres rreshe çatje na mbiesh me çika po ulshove ko me plaka çu jo mar pa pas çeveri plaka si doj po zotën po shit e piran e pe bradura xhak se o çurën dom plaken plaka i ka pengu kta tri Po, po që i ka pengu se ka shdruj posht? Për shamë, për shi, ku ka shdruj posht, ma... Pa, kem bjesh këta të ne. Tavan. Pa, kem bjesh këta ne. Po, pa e mbjesh ka per. Bjesh. A ploka ka shku mbjesh. Gjave të lumë të goja se me këta une nuk muj. Ti nuk e ti qa heki. Jo, po më një një ka eshini, krejt që ka heki, këtu një ka eshini që jam ka heki me ta. Qësht të e kom mu në krejt kohën me ta, unë i thom shuj, kërësh, deta sheqi së kërku. A je t'u ditë që e ka t'u përshë? Mirë e nasë. Një me? Po Allah, viteri. Nga është viteri, Allah. Edhe një me, kanona, që kam dole ti kanona? Une, a njërës ka fa, kërë përmendin nonën bjeshtë, unë bjeshtë kërë ta përmendin mu milion ma. Kërë përmendin nonën, së mujtë da hezë, gjithë që a pove, u tranova. Jo, po, dhe po, pa që i selam, tha bo një t'fala botët. Jo, për të kemë. Jo, dhe vitin e ri, tha ure, atë, tha se... Lumë të goja se... Dhe vetë rritë në e rëzë në kemë, nështë me të mirë kemë e nejë, sa që natë? Kënë e kemë? A, vlasë një të mirë i kena. A, që tash kam e ta qërë, sëpër? E pas ka një gongë, ja ku ferë. Hajde goja, lumë. Yeah!
Tash, po shkoj me Xhavet Nimoni, Shemsi Pasha. Thank you.
Ma mas pori me Skender. Po pi me borë, shka të vykti alti i asate. Ka dalë se Skender nuk përgjezi tash po baca. Shka, hajt ka zëm të bodhe, mirë, këtë dhe shka puna dashnit. Shka hini alti i asate. Qënë alti i marë? Po i farë alti i dhe shka ka gjujti. Po li marë alti në, po thangë goje mora, tha edhe në barkë se qova. E qa këtë qa ta? Po, ka i markë. E qysh mjallë ta jelë, ka zëm. Ka dalë, edhe mjallë ta ke jelë, Skender. E ku mjallë ta jelë? Ka dalë tash, edhe bërë aziz, punë loj, punë i bëva mirë, edhe to janë vargje, nuk janë të Homerit to, po janë këto vargje i ka shkru ati që i ka ndodhë, edhe nuk i ka shkru, po e ka majtë me, edhe e ka thurë vetë me veti dhe kur se ka harru, mos i ka ndodhë në gjarja, nuk o Shakespeare kjo. Ja, e di që sa Shakespeare. Ja, ty me me këshurë, hol, na delë edhe Shakespeare. Jo, delë maj masë e Shakespeare. Po, po ka, kjo është joni. Ati që kam pëlqej pas, ati kure veti në unën, tha e kje kone e re nëjherë. A, që të më pëlqej mas shumë të. E kone e re, pa ati pëse më kujësi, se për në gjinë dhe kështë ne, dhe ishtë një mishtin dhe, dhe të shtif shanë dhe për zgjalli. Po, për një me që aty s'ke ndërë së më pëlqej kështë. Jo, une po du me hollë pak me këta gullerat.
Ate? Mere po vata? Po po. Po qëto vargje duhet mi marrë ata? Po, ngëni. A po, kule vetë, kjo qika nuna, haje ko e re najherë. Që që tha kjo se e arroba? Lojnë, të të s'keni e. Sende, që që tha bre kjo, jëm ko e re u pljoka të shka? E re kesh edhe u pljoka. Po tani? Zezat tua nuk i pota. Po, dhe me s'kese... Pa s'kara ton? Po, që se jo, pëqve, pëdeni për shka jëm të foj, se mos bona horë, kën në nërë me dhonë. Por, zote, më sëmë fërë me ta, le. Hajt. Le tash, i miknoc. Po, i miknoc. Po, ty be. Që kjo, që kjo tekst i funit edhe Skenderi që ta është bon, po t'ka dzoj drejt, ta na ken, krejt, po që kjo i funit që t'je për këtheve, edhe unë t'ash nuk e më vargjët Homerit as Shakespeare-it, po janë një njëri... Janë bashtona. Janë, o, jo, asa ti që ka dit me shkru, që e ka imaginu. Si të lën kong nona si kalora atë? Nona, të lëshja! Më s'pëkon nona! Ka thonë nona, prejta dhe si vjetë, prejta dhe në praverë! Më s'pëvisni që tu vesë të du mi thirë, hajde edhe njerë me kavallë që tu pëvëm qefë shirë. Rejtë, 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 hajde! Oh,
Lumë goja, rez. Lumë goja. Bëm shajrë, fare më njerë. Ha, bat, Allah, i naknosë. Ate, naknosëm, halo. Po, juve po bollo, du në mjë dhonë atën e mirë. Në bëni halat që kësina full për zonë kësi vjetë, po dybe ka do një farka loshë i mafë po t'i bërë. Ate, qabu? Mo, mo. Tybe, unë sen s'kon faj. Ha? Unë sen s'kon faj. Ti marë kaloshën se... Po, bre, Allah, se bu problemu ka buhet me këta kaloshë, atë që të ndonë... Jo, bre, femën, femën o kjo. Marë femën? Jo, bre, femën o kaloshën, nuk... Ate për zonë ka që faqin vjetë. Po, bre, kështë. Edhe tybe puna zonët nuk jena faj na heq. Ngoni, as tu nga s'ka faj, se hapa të nëmis, bilbili ismet pëja, bilbili në zmi e pagarusha. Pëja të ere puna zogi do. Pa loj, po, që të është kur më s'pa që for, mi është vesh ki for. Nime. Bilbil, po që shito e marë burrit bilbil. Po, sa që më i kek nejke ismet pëja, bilbil. Bilbil, po. Nime, po, zotët, ku ishi. Jo, ves të ashti kërkë, atë se kam prit për nej zog, nej sen, po, sa puna, o loj, se vjetë s'karo puna ka zogi. Qërë, ku ishi se për du me dnar, ljekoni shërret që më sonë të bab. Jo, s'shkoj sonë të, asë kasë dillim me shku. Ku me shku? Jo, jo, unë sonë të tejsa, bab. Dejt, na bje dillin gungë. Në me livriti, jo. E qërë? Ja e ke mirë! Ja e ki do fjollë dhe te, unë e duhe 5 hatë me të vetë që ta është dilin ngu, ma anje, e se... Sa gojtë? Dhe ti mësojnë e ty këto është bugullerë, rrugë gëtër. A... E krymë na me popullatë na e vazhdojnë. E na vazhdojnë, veç popullatës. Popullatë... Uroja u vitin e ri. Na, ja urojmë edhe njerë vitin e ri. Unë e boci edhe gjithë na në këto otë këto, Arif Kadris. Që nga ka përkra për sonte. Edhe shpresoj që ju jeni do të knaqë me neve sonte. Ina munu sa do pak mi u bo do qaste të mira në familjen t'ju. Në për nejat e juve ka i nekon. Unë e boci edhe gjithë nga këto i urojmë vitin e ri. Ishalla nga prina e mora. Si vje, urime, ka lovë shimir. Edhe unë ju thëmë natën e mirë në populacë. E në vitin tjetër që t'vjen shpresojmë edhe besojmë. Edhe unë edhe kujshia që do të nashini ma shpesh. Natën e mirë. Faleminderit shumë. Shpia jep stash. Burra, faleminderit. Burra, faleminderit.